si ka qenë gjendja nga afër, sepse një nga fotografitë, xhirime, gjitha këto i kemi ndjekur, mirë po nga afër si ishte situata. Do të fillojmë me një thënie të një njeriu nga Siria, i cili kishte humbur familjen. Tha ata që kanë vdek, tha kanë pështu. Po ata që janë gjallë, tha kanë vdek. Një thënie për shkak se aq tmerr në ato qytete ka ndodhur dhe për s'një herë, se është një tërmet i cili ka zhrat dikun ka 80 sekonda, në qofse nuk gaboj. 80 sekonda tërmeti është katrus. Dhe mbrana aty në sekondave nuk kanë pas ata as ka të largona ku të shkojnë. Dhe ato që shën shem ndërtesa që kanë qenë 16 kate, 17 kate, ato ju mbo për s'një herë vorre të mbrana me njerës të gjallë dhe të vdekun. Gjallë, sigurisht një përqindje shumë e vogël. Po të thëmë të vërtetën se a i veni Turqis, ku shë njësi Turqin, është pjesa e Azis. E pjesa e Azis atje, Turkia për shkaqe politike, për ndu këtë ju ka këthuj Azis, masi ka për shkaqe tjera së pëmujt ka Evropa, kurse ka Azia atje kanë fillu në dërtime shumë të larta, kanë fillu për shemë si të na të thëmë një ilaqe marigonës, po atje u bo marigona, po bo me ndërtesa 17 katre, disa qytetet vogla. Ta është për kvalitet, adi nuk jëmë dojë ekspert me ditë si ndërtu, por veç fakti si ka asë shumë dame, edhe asë shumë viktima, ajo ka qenë të merë. Me mandej viktimat, duhet me cekë të se në qofë se jënë 46.000 vdekon, aty 2.000 edhe një 100.000 që jënë të plagosu në rëndë. Do me thonë cifra shumë e madhe, dhe është me rëndësi ceket këtu se ajo ka qenë dikon 200 km hapsira, 7 qytete që ka godit. Një prej qytete, për shemë, ato jënë qytete miliona, do me thonë njëni 2, tjetëri 3, njëni 1 milion, edhe qytetarë. Hyrja ime në atë ven, për shemë, Adane, duke qytete i parë, me mikun tim Zeken, i cili ishte me inxhinieri satelitit, për të punu live drejt për drejt për me të shubot, u habitën kër e pam qyteti me miliona, asë një dritë dhezën. Se gjithë ka nikë, unë e kumë rritë ditën e dytë edhe ju në largu gjithë. Do me thonë, damet janë katastrofë se përshkak ndërtesave që janë rëzhu. Tash edhe ndërtesat që kanë metën kam janë damtume. Edhe ato duhet më më largu. E qartë, në të njëtën kohë, zotë i kloku, që jemi duke indjekur disa gjirime dhe fotografi të gjendjes në Turqi, disa prej të cilave edhe ju i keni dërguar për ne, ekskluzivisht të që ti shohem. Një vend shqiptartë ku kanë si flitet për shtavet... Karaman Marash, nësë është ajë qytetit. A ka pasur pra shqiptarë atje? Shiko, ata e në shqiptarë thëmë si halla ime, cila është në Dapazare, cila ka shku para 70 vjetëve. Do me thonë edhe ata jënë shqiptar me nështetësi turke, po një kohë gjatë, po kjo është e vërtet se një shqiptari cili është edhaj, aj e na i dha kitë lajmë, dhe se aty tha kanë qenë 70 viktima, 74 ndokët me prejardhe prej Kosovës.